O pederast mashkull, o pedofil, që merresh me minorenet e piranjat, o kurv. Se s'ku i ke këta shok, mu, ku të metën shok, të arën kurva, mi bje pak shok tu t'ja u shilis me dasmës, sa da si vini me më gjyt mua. O kurv. Mos ma myll Snap WhatsAppin, o kurv mashkull, se s'kom me të lëshu mo. Të kërkoj marokian O ke të shirë se të lanë çunat në burg, në bavari karz. E lanë çunat, e lanë çunat a farë në banje bëthshirë, nuk e lanë me najnë në lomi dhe mos na i live këtu o shok. E him banje, merë muti, tu najnë live merë muti. Ta nera mut e rrim banje si bëthshirë live, o kur. E bo bando. Me mua gjetë ti mor, kur moshkull, or bëthshirë djalë, or hundë shtrend. Para se të kishe pagu lek për rasimje, për kepe, për njerëz, më mirë të kishe ba për im hundën, o kur. Se e ke hundën si clown. Mor bëthshirë, se na fut një intrigant i kesh. Unë ta kom thonë se se më hakari për ty, ti prap vazhdo. Prap vazhdo, ti shi krejt rëp në pjellë qaj si vjehin për ty. Njetëm shkujnë për ty, po s'ja shiva listën e dasmës. Ja shë lokacionin me sekundë, ose të ma shojnë. Që të thonë, më E, shoj do kujse. Or ti kar muti se mos na më fiksa fajra, por se s'janë shaka, burri shif shara këto burr. Okej, bandit. S'janë shaka se po flas seriozisht apo se na ka rrujt karën në burr. Po, shkujt revikavet ndale gjumit. Express. Na ka rrujt karën ka po si pillë në për internet kalamaj, or kur moshkull. Po do të Po, nuk shikosh e ti do kur moshkull. Ti edhe ata si më kanë shajt mu. Bando është kthy në origjinë çuna, Johnny Christmas. Shumë shpejt. O kar se mos bëj kështu se këta mendojnë si tallesh o kar. Jo, Këta ro, kujtojnë po si s'do tallesh, talle, o kam bëj për qyrë. Në Europë shpje kam për Se me qështu mendojnë? Unë me vërtet e kam, me që di unë me vërtet e kam. Nails and a hammer? Okej, Bando. Aron kurva. Kam përmend mua atë, ka me bythshirë, ka më ngoj Fabio se Aleksit vetëm me u bon shok me ta. Maruka me kanë shoku i Aleksit, me bo me i live me Aleksin, me bo ma me Aleksin live. Ja, Maruka me ja thith korën Aleksit pederasti, e më ba mua delem për me në Aleksin mua. Or bythshirë se e ke pas andër mor djalë kurv. Shike, fol me mesazh o kush, po se të nejnë 2-3 mijë veta në live. Or çun kurv. Go Bando! Go Bando, inshallah djeg Anglinë, vjeshin e ka Europa, ti rrem një ka një. Inshallah djeg Anglinë, o zot, vjeshin e ka Europa. A do ja kem në botë merr me Po me mua gjetën më provoku ti mor, o pedofil, or pedofil. Hajde po mi loj tek e tek. Inshallah ta gjynë e i gjonë. Ja, le lora, le lora, le lora. E, shta plëshjo. Or pedofil. Kështu i ke thënë, vesh një shandhe se se la para Aleksin, një shandhe. Shkovi morë karin ngorë, bythshirë. Kështu tha për Fabio Dushkun. Nuk la pa e myt Fabio Dushkin, vesh ndjeksha se dhe atje ku e kom i gjujt. Shkovi ja morë karin ngojë, Ulpini dhe ati. Tha për Klevin, vesh ndjeksha se në Dubai ku me ja morë ngojë. Në Dubai shkovi ja morë ngojë. Edhe me këtë ke hi live, me këtë, ka shoh fare ke hi me fare në live. Ka shajt Klevio ke hi me Jo Klevin keme live. fare Ka më shajt kari. ka shajt Fabio Dushu ke hi live me ta. E vjen thon mua ti, e vjen thon mua ti, ti hi me ata si shohash. Ti e saj pra fytyrë mut. Or hum shtan kari. O invalid kari. O are, ja respekti, mos harxo. Si vë Mario, wallahi, ja pasavo. Ato hap luft bando, bando luft. Bambula. Luft, luft. Courage, pas Ka armë objektiv, ka armë objektiv, po keni kujdesur. Bien, bien, Bruxelles. Ouais, pourquoi tu vas rien faire ici? T'es avec le géant, t'es avec Po e moi. pash, e pash, ka i ne ka elit si pul. I thën ka o lavazher kari, i thën, ka ne ka si pul. O ja më lëshej na sho. Që intrigon djarë. Hun malli. Që intrigon djarë. Me mua gjete më kur. Unë të lash herën e parë o varikar, të lash. Më përmendë nënën në të shifsha fytyrën, të lash. Të shava se më bane me të shajt, e lam sot, fatri, i kushimve, jena lidhna një vend, një farone, okej, u krye, s'do gjë. Po e më thonë mu ti thaj turni ti or kur, po unë shtrem, se ti shkulje dhanë, por pederas burr. Mor kur mu ti mor. Te thaj hun, ta kush i bythën, ma kush karin, tul me byth. Edhe kush e për ty ja shi listën e dazmës, o Aron? O Aron Gjoka, kush e për ty ja shi listën e dazmës? Se s'ko me dëlqu, dhe s'ta shoh burrnin qa burrni e ke. Merë në telefon tash njerëzit si bedelas. A bëre ti pash, pash vorrën e një. Dëshirë o zot, inshallah e djega, e djega Anglinë banditi edhe vjetë unë këtu në Europë. A zale, pash vorrën, pash shpirtin, pa, pash banditin, pa, kërë, a bëre për A i da Dukagjinca. Dukagjinca nuk gjujnë pa besli, o djali kesh. Ti nuk je Dukagjinc. Ti je unë shtrën. Quelle origine? Na Dukagjini nuk i gjujnë njerëzën, ka ka pi ujë, ka hapu. O, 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 buk shkelc. Dua, je t'aime. Ça c'est Albanie. Ouais. O, buk shkelc. Ouais, c'est moi fameuse numéro 1 Albanie. Ok. Toi follower moi, s'il te plaît? Ok. Moi follower Ka toi. Dukagjini, o çuna, nuk ka Dukagjini si t'bje ka pi ujë, ka hapu, mrapa, jo. Ça c'est comme moi. C'est fire, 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 oui. fire.fire 9. Ouais. Genre fire. Toi t'habites ici, Belgique? Ouais. Et toi? Oui, moi ici. Moi avant le reste. Njërë më të Shima, se ri nuk kam përmend emra të tjerë, Rëp Shima mute, se ja kum thënë, ja bëja thënë prap. Nëse kanë ata një punë me mua, din ku jam, mundën me më shkruajt. Në qoftë se kom rrejt një gjë për ta, në qoftë se kom rrejt një, kom rrejt një gjë për ta, mundën me i live, i pres që du, para jush, 1000, 2000 veta, edhe i pres gjithë, një ka një. Or një ka një, o kurva. Or pjedhë ropsha, mos mi përmend emrat e njerëzve. Ok, moi après A follower ka toi. kush punë me mua të minë që du të më thonë, ja kom rrejt kun për një gjë, shnetin. Or më të Shima. Ja bizarre. Tu vas où maintenant? Tu vas où? La maison? Café ici. Pourquoi? Après là-bas, viens ici, après là-bas. Ok. U shapilin. Ha, ku lam bandit që e si e lam? Qa Janë të kafe? më përmend, janë të më përmend, janë të më përmend emra, thash. Shota si më përmendin këta, thash, nëse ka një gjë me mua të vinë të live jem edhe nëse kom rrajt një gjë për kohë. Ja u them. Unë e mo të kishin ardhë me kamerë, bish, mos e rruj karin për atë punë. Ti ku është pëtu një muhabeti, që ty në tjerëve rëpë të motë t'i rras karin, ti. I ke dhanë faktet për këtë punë. Mos ta e kari hiq. Ti ku kish pëtu një muhabeti se ti krejt shqiptar. S'kom, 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 s'kom desh të bro se këta prekun familja fare. Nuk kom desh me i pjesë e internetit se rrin ka shpërndan nënën motrën këta ropshima. A kam këto. Tani se i kanë bën shtë gjana kom ju shi rop, kom ju bën post, kom ju shky dhëmb. Edhe dhëmb kom ja u prish. Po e la Mane që ta men. qif mi bark. E se qiva rëp kur qif sha motrën. E këse të qiva rëp mes rrugës, ta qiva mi në bark. Qif sha rëp në pjellë. E, go bando. Mos thaj e kari. E ke morë situatë non kontroll. Për momentin je në top 1. A vetëm Kris pa dum, a vetëm pa presin. Kur t'ja bësh, bam! O më kanë bë kom duin edhe Ik pa emër se të shiva motrën, ju shiva motrën, që kom pas me dhënë për Aleksin, e kena thonë e di edhe ai se kush e mundën e di kush është ai. Ju shi motrën, për el parë mos ma përmendën el parupin, ju shifte edhe el parupin motrën. Kanë e tregoni ju me më punë tërë, kanë e se për ju shirë. Rëp të motra. E se pidha motra, e të një rëp shima mund, i kam tregon ju mu burrin tem, se ma keni pa burrin ju shifsha motrën. Ma keni pa. Or motër shima, qa s'kuptoni se më kanë rënë qaf, or rëp shima, or pidha motrë. Si ju kom rënë qaf, or rëp shima, më kanë rënë këta mund qaf. Or fis shira muti. Për momentin një top 1. I ke marrë përpara me fadron. Hala, çuna, vetëm like dhe share. Bëni blok që nëse përmendën në vëzë, bëni që në kalamaj vetë shi. Bani se i shohin njerëz si zota këta. Bëni blok, bëni blok që në rap shimave, se i duken njerëzit gogola. Bëni blok që në anti-shqiptarëve që i duket vetja si gogol, i duken njerëzit gogola. Vari karsave të mutit, qerrave. Qerrat e internetit. A ju thashin krat. A ju thashin krat. Se ju duken njerëzit gogola. Ne mos më shani mu se unë ja u qip mit e veçit, ja u qi motra. Ja u shkërdhej rëp me mos keni punë, ja u qiva rëp. Blen një rëp punë teme, s'kam hap luftë ku ju, po. O Aron, vetëm për shtem ka të legenose si e qënë kur. Se mos të ishe qënë kur, nuk e kisha ba une. A e kam kupto? Me qenë çun kurv, dale fas foli dhe për tjerë, se kam edhe për tjerë ç'boll historia. Po ti si i thu njerëzve, ti thej të rinj, ti thu tan njerëzve, hin muhabet, do me bon si pjedh në unë, kur s'ta le marrë, do me bon si pjedh në unë, si mafios do me të kapi. Ti kap vetëm koka kari. Edhe i ke kap, i kom pa unë njerëz si janë gangxhi, i kom pa sa i ke kap. I kom pa. Respekt, respekt. Po, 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 qëtë mirë, po, qo, Po, më nxëni mua çuna, pasha kokën e familjes së çuna. Keq të komente si shoh jeta ka bon jeta këty, pjedh motre, veç kokën e karit ja kanë hongër ti banditët. Vetëm kokën e karit, o çuna, e vajza, goca, janë vetëm bullshit interneti, bën si pidha në internet, asgjë më shumë. Janë çajin, janë vetëm çajin në internet si vari karsa. Po, usa, ku je usa? Valla, ka desh luftë me mua. Luftë e ka rob, luftë e ka rob të motra. Rob të shtëpisë e ka luftë rob. Rob të motra tan jetën kam me thirr vari kars varën gjoka. Tan jetën unë personalisht shky djalë mërtur gjithë jetën kam me thirr o vari kars. Adi? Se për mua je kokra vari kars dhe laskar, je lafsha kari, kështu kum ta ngjit emrin. Sa herë vin muhabeti për të ti kam thonë lafsh kari. Take the second exit onto Bramall Lane. Edhe për të më vëlla. Do mundohet, si dashën ka hallet, ka bë si burr duke zhini në telefon. Se besa më burron kam shansa ma bje goshte, po ma bëni këtë nërë mërë shok, mërë shok, mërë shok. I ke haja një karin banditit, mërë shok. Amanet për nërë ma bëni, haja një karin banditit. Haja një karin fort. Haja një karin fort. At the roundabout, take the left exit onto Or byth shirë burr, së mur vetima me u morë me mua, më rrot kari. Mu më vje gjëna, se rrë me familje mrena, se dhe sharin ditë ali ku je vit apshurë kërët, byth shirë. A marrë me tre aty, se me tre aty thonë rrahin valid me he, kur anë kam, si ja rëp. Edhe hall me rraja me rëp shtëpie. Si do fiksu keq, po, po, çfarë pa do burr? Jam fiksu me ta, bro, se më vdek rëp, mundohet me të zjerë kesh, o vlla. Mundohet me të zjerë kesh, o bro, mundohet me ta bë pjedhin e samës, o vlla. A e kam kupto, burri 50 vjeç, unë jam 26 vjeç me kriza në krye, ai më bë mu si pjedh në une. Kupto? Me hekur anë kam. 50 vjeç, se ka 50 vjeç që nënë e motra kanë zemrën qifsha 20 vjeçare, 30 vjeçare. Ora, i ke merrë sa familjar, mos u merr me mua, mos mos i pjedhoni në internet, kështu e punë tua. Shiku ka përfunduar bëth shirin në për biruca për vari karsa, e vjen arru kar neve të tjere. I duket vetja burr o kar, si ka rrë, çda. I del shpirti me kujto kari se krejt Shqipënia ka me thirr o Aron, o burr. Aroni, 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 e di. Shita ndërkohë ai. Ai nuk e di se të njerëz do ka legenoset. Vdes o bish, vdes me thirr njerëzit. Shash pa vlera, ose do mi dhon vetit vlera, nuk ke vlera o bish. Nuk ke vlera. Nuk ka vlera, jo. Për çfarë hije burrës, di në kana dole prej Dukagjinit deri atë. Veç në kosh prej dika tjetër se prej Dukagjinit ti nuk je, që sa. Sa punit me bë, sa punit me bë me tjerë. Turn right onto Queens Road. Sa kena plan me bën? Ah. Unë do talli kar me ta si do talli kar me Viktor Dodën, edhe ai ka më najt, ka mundohet me më hangër karin. Dhe me njerëz, me më prajnë besë. Kam më hangër karin, se unë ja u shi krejt rëp që rasi vinë për ta. These lights. Dhe po ja them shtu. Next set. Po s'ja u shiva motën në fare më djali më kur. Për mendimin tim, o, ti po çat dush, rap ta në burgun, e kam provu burgun, pa pa të gjë me ta, fol, lem ta ku, Se mos e sha, ke më. nuk e shaj unë, nuk e shaj, unë thjesht im ka e thënë bëne hunën e përim se nuk shoh dot më. Ta bajnë hunën e përim o bishë dhe del njëri i ri edhe nuk më kujtohet më rob. Bëne hunën e përim o arën edhe jena në rregull rob. Rob nuk guci më ku ta bosh hunën e përim. Në unë e motra. Edhe mos u merr më me minorene, si e marr gjithë jetën. Go past these lights. Then at the next set, turn left. Çfarë që të shekë? Kush? Sa veta, edhe sa vetave mund t'ja marrin gojsh tash, me orë me më hangër karin mund në Sheffield. Rob nuk e E di. disa vetave mund jetë ka marrë karin goja Roni. E thot amanet, ja hongsha karin. Nimoni me banditin, vetëm me banditin nimoni, ja hongsha karin. Jo a plek. Kam i thonë Sam, do Sam. O kryeministër diti, kom e lënë me mshin byrë byll, so Sam. Vesh më jep një lek paguj për banditin. Do të lodë, do të mshin byll me vaj origjinal. Fut marakun me vaj origjinal. Amon, vetëm paguj ma betin. Paguj një 100.000 pound. Bravo, Kri. O Karim ka talli karin fuqishëm me gangstera orë bëfshirë. Na ka bo zoti rrit. Rob. O, si... Jo, ka bo zoti rrit në moda. O, Aro, nuk kur. Se të bëj gjo, se s'kam si, si shive motra. Sa lule, sa lule, sa. Po zemrën do. Sa lule, sa. Sa se kam i të prunë lule, tonë ty që dash, sa lule, sa. Rob nuk e Ishte di. shpërndani foto familjar, ja u shif sharat. Po paguajmë trumër, po, se luni. Do qesh trumër. Sa lule, sa. Me ty nuk të shajt, se ty kom me të shajt në fytyrë, ty. Ty kom me të shajt në fytyrë, ty. Ty si të kom afër nuk shajnë, se do të shajnë në fytyrë, shumë shpejt, mos e rroj karin ti. Ty nëse ty në tjeve se s'kam shamë me ju bon, ty. Ty mos e rroj karin ti. Ty do të ndrosh lali ty. Ka me bë më si rrëfshimit, se e kam në Amerikë. Po lene Viktor Shurrë, mos e luj Viktor Shurrë. Do dalin fjalën e do dalin. Ja do shku me bo Barcelona, ta ta ta. Se dash jam në Sheffield, jam në Sheffield, jam në Sheffield. A doni me ju dal me lokacion hap 24 orë? A mos doni me ju dal me lokacion hap gjithmonë? Alo, a ke pyll me në gjysore? Se po vuaroni me më kap. Po vuaroni me më kap. Mojsi me keni me e po nesër. A gjohë mirë, shive pak se janë nërpqimë të rrenë. Shive herë. A gjohë mirë, shive pak. Keni më bënë si ka, jarë. 72 orë. O Aron, o hum A shtrang. gjohë mirë. Do të shej 2000 euro kur dalsh. Kur dalsh prej burgu, se s'dena kush për legena, mos e rri karë, mos u tup. Kur dalsh prej burgu, më dillon 2000 euro me bahunën e përim. Ça va? TikTok live, famous Albania, number one. Yes, where are you from? Po të më bëj ato patë, tash po dal lokacionin live 8 orë, jo I 2 don't orë. Po të në understand. WhatsApp. Se po ta bëj ftesë. Po të në WhatsApp. Po të në Okay, WhatsApp, nëse a kështu apo ta shpërndaj lokacionin. Valla shi Foto. Ai foto famous provoje. Albania number one. Par français, moi numër 1 Albanie famoso. Toi t'habites ici. Dis Albanais tout, au revoir. Parce que moi famoso, tout Foto Albanais. provoje. Regarde, moi Foto provoje, foto. 1800 Foto provoje. famoso. T'as TikTok toi? Si, toi follower moi? Après. Après, pour toi écrit ça c'est. Regarde. Ça c'est TikTok à moi. Prends une photo. Merci. Toi follower moi après écrit message. Salut Turquie, ok? Turkish. Turquie? No, you Brésil aussi, hein. you say, write message me say I am Turkey. You write message, I follow back, Si okay? di si më shej lule me emrin me kujdes, si di kanë mju thy dhëmë për me bën gojore. Mo e men, kanë mju thy ton dhëmt, edhe kom i thënë ti kom, janë tu kanë thy dhëmt vetëm me ta fut karin gojë mos ma vra karin. Edhe ek merr me foto me sa dush, legen. Ça va Nutella? Oh, janë mu kanë mbledh ton grupet kriminale kundra Fire. S'po di kush po Ah. bashkëpuno. Janë mbledh TikToker sa të milionera të bashk, të të ma marrin në gojë. Oh, Oh, kara se kom ju shu në nominacion për operim, o bari karsa. a kam atë pjellë modën që aty. Po mos u buru i parë. Keni dasht me dalë që sa rrugë, që sa rrugë ju kum dalë. Okej. Sa keni kërkuar ja kum bë. Asi gjë më pak se më ka ju vetëm çka më keni kërkuar. Nëse unë këtyne më ka ju në gjë, përveç sa më kanë kërkuar, unë jam djali më i keq. Dali ju thon fal para ata në Shqipëri. O bro, këta, shi si janë e çuna? Të bin shaf, e thon të fala. Ore të bin qafë, me tra shift qafë tjetër e me tra në qafë. E thot të fala, thot e më ngacmove prap. Prap dhe herën e dytë bjen qafë. E kam kuptuar. Po bandit, a do ketë do Po ketë shembull- fakte apo jo? Nuk flas Sa unë, po, hajde. faktet folin. Nuk flas unë bro. Hajde merr pak. Hajde Tani pak. vi Aroni më thot mu thot Hajde bëjmë një foto, hajde. Fytyrën. Unë i tham Aronit, unë i tham Aronit tim hakarin. Aroni thot do të kapi. Kupto? Tani cili i ku e faj? I ku e faj, ma shpjegoni pak. Ma i si i spërtëm një deni 24 orë, jo të keni me pa, çka keni pa. Rap të motra çuna keni me majt barkun me dorë Jo, për të një s'ke dorë. po Se s'kum çfarë me Barcelona, bë. ka ka Bash familjen a kam a bëj merë edhe ti. Ha. Rap të motra a do gjithë që të letra në Belgjik kur t'ishe nesër. Pash familjen me gjithë në Belgjik. Na të gjithon. Pash kokën e familjes apo në gjithë të letra kur t'ishe. Okej, kom me ta shumë privat e shko printoj një 100 fletë edhe Ai, gjithë. ja, po mirë pro gati e kar, ku diu mi premtu. Që se, thamë unë, vetëm hi, a se të thojnë çunat. Ha. O, Viktor, Duda, si kom me të bon nesër person publik në Angli. Edhe në Belgjik. Kom me të dhanë fama, Viktor Duda, shtash ke për të marrë famë, kanë me të njoftë edhe anglez, slovak, pakistanez, kanë me të njoftë krejt kanë me të njoftë. Banditi sot do të japë fakte, sot ose nesër. Çfarë? Çu e ke? Indian të shopëve, kanë me të njoftë, se je shurran.